Rjeti i grave të Kosovës në bashkëpunim me strehimorën e cila kujdeset për gratë viktima të dhunës në familje kanë realizuar sot në qendër të Ferizajt ekspozitën me mbishkrime interesante ku bëhet thirrje që dhuna brenda familjeve të mos fshihet brenda mureve. Gresa Bunjaku nga strehimorja e Ferizajt potencon se edhe më tutje shoqëria jonë ka problemet theksuara të cilat nuk po zgjidhen në mënyrë paqësore, prandaj ka nevojë që të punohet në vetëdijsimin e popullatës për këtë dukuri. Ne si ofrues të shërbimeve për viktimat të krimit, synim dhe obligim primar e kemi trajtimin sa më të denjë të viktimave dhe përmirësimin e shërbimeve të ofruar për ato viktima. Një falëndrim i veçantë edhe një herë vlen për rjetin e grave të Kosovës për këtë organizim, gjithashtu vlen të përmendet edhe për kraja e komunave të regionit të Ferizajit, si Kaçaniku, Shtërpëca, Shtimia dhe Hani e Lezit. Po ashtu falendrojmë edhe Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale, ku pa të cilët nuk do të kishte asnjë funksion strehimorja e Ferizajit, si dhe strehimorët e tjera të Kosovës. Po ashtu e falendrojmë jashtëzakonisht Temasë edhe policinë e Kosovës. Ne duhet të përkujtojmë se çdo person mund të jetë viktimë dhe fatkeqësisht gjithmonë nevoja primare e viktimës është strehimi. Strehimorja ka për obligim të ofrojë një vend të sigurt dhe të qetë, ku viktima do të ndihej e mbrojtur derisa të bëhet një zgjidhje më afatgjatë për kthimin në jetën e përditshme. Natyrisht e dim të gjithë se nuk përfundon çdo gjë me strehimin e viktimës, përkundrazi aty gjithçka fillon. Prandaj për të ndihmuar me këmbjen e viktimës dhe për të kontribuar sado pak në reintegrimin më të shpejtë të viktimës në shoqëri, bashkëpunimi ndërinstitucional është i domosdoshëm. Ndërsa në përkrahje të aktivistëve për të parandaluar dukurinë e dhunës në familje u shpreh edhe policia rajonale e Ferizajt. Kolonel Emin Beqiri, drejtor rajonal i policisë, tha se secili shqetësim apo rast i dhunës në familje do të trajtohet me përkushtim, prandaj ftoi të gjithë qytetarët që të bashkëpunojnë sa më shumë me organet e sigurisë dhe të rendit. Në vazhdimin e punës tonë policore ne si institucion kemi një koordinim të kënaqshëm edhe me institucionet që zbatojnë ligjet dhe politikat në parandalimin e dhunës në familje. Fundja, qindra raste të raportuara të dhunës në familje janë vërejtje mjaftueshme që ne si institucion dhe si shoqëri të shtojmë angazhimet në parandalimin e kësaj dukurie kaq të keqe që sjell pasojat të shumëfishta. Të ndërruar pranishëm, ne si polici e Kosovës përveç parandalimit ju përgjigjemi gjitha rasteve të dhunës në familje të raportuara duke i dhënë prioritet këtyre rasteve. Në këtë kuptim hyn edhe ofrimi ndihmës ndaj viktimave dhe bashkëpunimi i ngushtë me subjektet e kësaj fushe. Dhe veprimet kryesore që ndërmerren përveç ofrimit të ndihmës ndaj viktimës përfshin edhe bashkëpunimin me subjekte të tjera siç janë qendra për bashkëpunim, qendra për punë sociale, detyritë dhe këshillat e ndryshëm komunal të sigurisë, nësia për mbrojtjen dhe përkrahjen e viktimave, qendrat mjekësore, shoqatat e ndryshme jo qeveritare që ofrojnë strehim, sidomos shfrytëzojmë rastin. Falenderojmë strehimorën në Ferizaj shtëpia ime. Të gjitha këto bëhen me të vetmin qëllim të rritjes së besimit të qytetarëve në luftimin e dhunës në familje, sidomos të dhunës në bazat gjinore, ku jemi tek kjo, ne kemi takime dhe konsulta të shpeshta edhe me prokurinë e shtetit dhe me gjykata në mënyrë që të dyshuarit për rastin e dhunës në familje të procedojmë për drejtësi. Të nderuar pranishëm, fare në fund, duke ju falendëruar edhe një herë për kënaqësinë dhe mundësinë që më dhatë të jem bashkë me ju sot. Me lejanë të ju inkurajoj që të gjithë të prekurit nga dhuna në familje, sidomos gratë, që pas një zitim të raportojnë rastet në polici. Ndjehemi të hapur dhe përgjes, policia garanton edhe ruajtjen e diskrecionit, prandaj mos hezitoni të raportojnë këto raste. Faleminderit. Të dhënat nga policia në nivel vendi flasin për rritje të numrit të rasteve ku është ushtruar dhunë në familje. Edhe udhëheqja e policisë rajonale të Ferizajt e ka konfirmuar një gjë të tillë. Vetëm për 6 muaj në gjithë Kosovën janë raportuar mbi 1500 raste të dhunës në familje.